Ditën e premte Ilir Meta doli përsëri i krekosur në konferencë shtypi, ku nën maskën e thirrjes për gjoja qetësi theksoi se do ketë rinë numërim votash, duke dhënë qartazi sinjalin se rezultati i 25 prillit nuk do njihet, gjë që paralajmëron krizë politike e publike post-zgjedhore. Pasi ambasadorja Yuri Kim nisi të vlerësonte qetësi në qendrat e votimit, Ilir Meta i harbuar deri mes natën e 24 prillit, pas ditën e 25 prillit u bë lepur dhe me hipokrizi Burracaku, përsëriti ato që tha diplomati amerikane duke i quajtur zgjedhjet të shkëlqyera. Madje për të marrë meritën e normalitetit të votimeve, Ilir Meta i quajti këtë qetësi publike si arritje të luftës së tij gjatë fushatës elektorale. Mirpo shqiptarët e ndërkombëtarët panë se çfarë lufte bëri për të ndezur përleshjet me spalve, gjë që e realizoi më 21 prill në Elbasan. Pas mbylljes së kutive, Ilir Meta ka reaguar 5 herë nga presidenca, duke deklaruar se do jetë në detyrë deri më 24 korrik 2022, ndërsa Rama ka paralajmëruar shkarkimin e tij urgjent nga detyra, referuar qëndrimeve totalisht antikushtetuese e madje që kanë nxitur kaos e konflikt publik. Ilir Meta duhet larguar pavonesë nga zyra e kreut të shtetit, mbasi nuk është më president republike, por kubeja e familjes mafioze që ka krijuar pas rrëmbimit të kryeministrisë në vitin 99. Nuk dihet nëse këtë herë Edi Rama do ta shkarkojë apo jo Ilir Metën. E siç është betuar, do ta çojë para drejtësisë, por dihet fakti se Ilir Metën shqiptarët e kanë peshqesh nga Sali Berisha dhe Edi Rama. Këta të dy natyrisht për interesa reciproke e sundimi personal, kanë shpëtuar Ilir Metën prej burgut dhe e kanë ricikluar nga 3 herë duke i lënë një pjesë pushteti në përdorim si çiflik privat. Më 2009-ën Sali Berisha e bëri Ilir Metën aleat në qeveri kur për 4 mandate deputeti i dha 4 ministri e 20.000 vende pune në shërbimet publike, duke e bërë miliarder me punësime, tendera e trafiqe dhe faktor diktuese të paprekshëm as në rastin e 21 janarit. Më 2011-ën Sali Berisha e shpëtoi Ilir Metën nga burgu dhe i siguroi pafajësi të plot për aferat e videobllokut, duke përdorur ushtarët e tij deri në gjykatën e lartë. Më 2017-ën Sali Berisha e bëri Ilir Metën aleat të PD-s, maskuar me vellon e Monika Kryemadhit si mundësi për mbrojtje politike përballë drejtësisë re amerikane. Më 2013-ën Rama e bëri aleat qeverisë si kryeparlamentar e me 35% të pushtetit qendror, pasuar nga 7 bashkime në 2015-ën, duke e mbrojtur nga rihapja e dosjes 21 janari e skandali Prifti. Më 2017-ën Rama e bëri president Republike duke e veshur me imunitet pa prekshmërie për balë drejtësisë, por edhe duke i dhënë fuqinë e drejtimit të KLD-s, ku krijoi bandat e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shërbim të tij. Më 27 korrik 2020, pas një viti tallava me komisionin hetimor parlamentar, Rama nuk e shkarkoi qëllimisht Ilir Metën duke bërë me të lojën presione e pazare. Prej këtyre pazareve të Berishës e Ramës në 12 vitet e fundit, Ilir Meta ka shpëtuar, është ricikluar në kupolën e pushtetit, është pasuruar, ka drejtuar klanet e trafikut të drogës e vrasjeve me pagesë, ka kapur kupolën e shtetit dhe nuk është prekur nga drejtësia. Pra Ilir Meta i kupolës së krimit ballkanik që pas çdo sinjali për pranga dele bën si i fortë edhe para SBA-ve, është peshqesh nga pazaret e bashkësundimit dhe pandëshkueshmërisë reciproke që Berisha e Rama kanë bërë me të. Tashmë dosja e zeze krimeve të Ilir Metës bllokuar në sirtar nga drejtësia e vjetër e kupola politike aktuale është marrë në dorë nga ekspertët e SBA-ve, të cilët dinë si veprojnë me pushtetarë si perandori i Lalzit, ndërsa Rama e Basha kanë vetëm detyrën që me pushtetin parlamentar ta shkarkojnë e ta bëjnë gati për drejtësinë e re, pas tij edhe Berishën e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.